të jetoj gjithçka plotësisht në mënyrë të pashme dhe profesionale. Ky ka qenë mesazhi im në këto 13 vite, ky mbetet mesazhi im dhe natyrisht në funksion të këtij mesazhi kam qenë dhe mbetem në dispozicion të çdo akti të drejtësisë për të bërë zbardhjen e plotë dhe drejtësinë e plotë për 21 janarin. Zoti Basha, Daniela Maloku, raport TV, dhe kur flitet për 21 janarin dhe edhe rolin e ministrit të brëndshëm të aso kohë, natyrshëm lind pyetja, a ka urdhruar ministri i brëndshëm gardën që të qëlloj drejt protestuesve dhe a keni lidhja me fshejën e serverave? Jo dhe jo. Dhe në rast se, po themi, ju shprehni pafajshëm në një farë forme duke me këtë përgjigje jo dhe jo, cili është roli i ish kryeministrit Sali Berisha në këtë çështje? Kjo është konferencë për shtyp, nuk është GKKO, as SPAK, lëm SPAK-un dhe GKKO-n bëj punën e vet. Por keni qenë ministër i brendshëm dhe normalisht një përgjigje detyroheni në kushtet kur SPAK nis, pra, nis të hetoj të çështje dhe ju shprehni pro SPAK. Pa diskutim. Në vazhdim të pyetjes, me që ju nuk shprehni për rolin e Sali Berishës, ka një tezë që po ngrihet, kur vjen fjala për të folur për akte politike kundër Sali Berishës, apo për të marrë një koment kundër Sali Berishës, ju drueni, dukeni të paktën sigur drueni. Të paktën këtë koment edhe qëndrime kanë deputetët të cilët deri dje kanë qënë krah jush, apo bashkëpunon në mënyrë të fshetë Lulzim Basha me Sali Berishën? Në asnjë moment jo, dhe këto janë marrëzira pa një pikë të vërtetë brenda që humbin kohën e publikut dhe keq informojnë dhe keq orientojnë debatin publik. Ndarja ime me Sali Berishën është me 9 shtator të vitit 2021, finale e pakthyeshme. Po pikërisht kjo është akuza që ju ngren publikisht Enkelej Dalibeaj, që ju nuk keni bërë një akt politik për të ndarë kundër berishizmit. E më saktë edhe në pyetjen e kolegës, ju nuk patet një koment për rolin e Sali Berishës për ngjarjet ishte një janarit. Nuk është roli im të komentoj aktet cilat janë në hetim penal. Roli im si qytetar dhe si politikan është vendosëm 100% dispozicion drejtësisë për gjithçka që drejtësia kërkon. Ky është standardi perëndimor, kush nuk është mësuar me këtë standard perëndimor, nuk i vë faj, se 34 vite këtu ka dominuar standardi lindor, le të mësohet. Së fundmi, Enkelej Dalibeaj, i cili ishte sekretari përgjithshëm në partin tuaj dhe dy nënkryetar të partijës si janë larguar. Do të vazhdoni ju të shëndroni në politikë kur po ju braktisin gjithë? Pa diskutim, do të vazhdoj së bashku me gjithë ata demokratë euroatlantik që misionin e tyre kanë lidhur me vlerat, parimet dhe me shpresat e shumicës qytetarëve për ndryshim. Sikundër i bëj thirrje çdo kujt që dëshiron të kontribuojë dhe sheh veten pjesë kësaj betaje, dyert i ka të hapura, mirëpritet me krah hapur, sikundër ata që duan të reflektojnë nga pozitat ku mund të kenë qenë këto 3 vite të vështira për demokratët dhe për opozitarët. A keni një numër se sa antar ka sot Partia e Demokratëve Euroatlantik? Numrat e fundit të evidentuar janë ato të zgjedhjeve të korrikut të vitit kaluar. Një nga vendimet e kryesisë së djeshme është rievidentimi mbi bazë qendra votimi i strukturave drejtuese të Demokratëve Euroatlantik. Pra pas largimeve të fundit, në parti nuk keni një shifër se sa antar keni aktualisht? Kemi një shifër të sjellë nga degët për antarësimet e reja, të cilat po përgatiten dhe natyrisht që si pas interesit medjas do të bëjmë dhe publike. Dhe një pyetje tjetër, ju tha që parë që do përgatiteni për aleancat të tjera, duke qenë se ju thoni aleancë me Ilir Meta nuk ka, me Sali Berisha nuk ka, atëherë me këtë bëni aleancë me Edi Ramën? Sigurisht Edi Rama është në krye të listës që përmende me Ilir Metën të dytin dhe Sali Berishën të vendosur në pozita tashmë aleancë dhe bashkëpunimi siç e pamë në rastin e amnistisë, ku ka bashkuar votat me Edi Ramën për të liruar të korruptuarit e Edi Ramës. Kështu që tango apo tre këndshi, megjithëse më shumë është bërë tango tani, se ajo brinja tretë sikur po tretet nga dita në ditë, i ka bërë hesapet pa qytetarët shqiptar. Pa shumicën e qytetarëve shqiptar, nuk pretendoj si ata të flasë në emër të popullit, por nuk besoj se shumë shqiptar mbeten pa e gjetur veten e tyre te këto fjalë. Na e kanë sjell në maj të hundës, është koha të largohen njëherë për gjithmonë, si Edi Rama, si Sali Berisha.